Monodrama Vejani pas premierës në teatrin Migeni është faqur me shumë suksese dhe për të rinjtë e qytetit të Shkodrës në qendrën rinore Arka. Monodrama Vejani e Jean-Louis Fournier, e këtij shkrimtarit madh francez, vjen për herë të parë në Shqipëri nga aktori dhe regjizori më i ri Nikolin Ferketa. Me një përkthim mjaft mjeshtror nga Edmond Tupia, Ferketa ka dramatizuar këtë roman, duke dhënë jetë, shpirt dhe botë. Autori nëpërmjet kësaj vepre që unë kam dramatizuar, falë edhe një përkthimi shumë të mirë që ka bërë profesor Edmond Tupia, flet nëpërmjet simboleve më tepër. Është një dramë që ky vetë si autor ka kaluar. Ajo që unë kam paraqit, bota shpirtënore që ky si personazh nëpërmjet veprës dialogon me Silvin gjatë gjithë kohës dhe bota e jashtme që ne përjetojmë çdo ditë në monotoninë tonë, është një lloj dallimi shumë i madh. Pra, nëse vihet re nëpërmjet veprës që Aleksandra Gjoni që letë rodin e fantazmës, shpeshherë paraqitet në këtë pjesë, që brenda kësaj dhomet, në momentin që unë si personazh nollem këtu, unë komunikoj vërtet me Silvin, por bota jashtme dhe monotonia që ne hasim çdo ditë, ajo nuk komunikon, sepse nuk arrin që të shohin botën e mrashme të një personi që kalon drama të jashtëzakonshme siç ka kaluar edhe vetë autori. Brenda vetës së tij, personazhi komunikon me Silvin dhe ai e sheh atë realisht brenda botës së tij shpirtërore. Por që në të vërtet, monotonia dhe bota e jashtme që jetojmë për ditë nuk arrin të shikojë aq thellë sa të komunikojmë me një person të dashur që ne sapo e kemi humbur. Ishte thjesht fantastike, domethënë ishte një pjesë fantastike. Është një pjesë që ndërthuret realja me subreale, edhe unë konkretisht kisha rolin edhe pjesën e një fantazmet në këtë rast subreale. Edhe nuk e di, ishte thjesht një eksperiencë shumë e bukur. Faleminderit Niko, faleminderit për bashkëpunimin edhe që më ofrove këtë rol. Edhe se di, është mbaj qefi që është pëlqy në bazë dokumenteve që kena marrë, edhe mbaj qefi që shkoj mirë. Publiku pjesëmarrës kishte një vend veçantë në monodramën e Ferketës. Publiku ishte vendosur në skenë, duke dhënë mundësinë të jetë pjesëmarrës në këtë performancë. Ky koncept për publikun e bën publikun pjesëmarrës në dramë. Publiku kthehet në aktor ose disa aktor, që tek aktori që lot në monodramë dhe tek historia e autorit shohin veten dhe përjetojnë dramën thellë duke reaguar në jetën e tyre.